Radio 1 sjell për ju Historinë e Vargjit nga Hafiz Ali Korça. Hazreti Muhammed shkoi për Taif. U ngrit edhe Muhammedi në Taif ca kohë mbeti. Me Zejdin e Harithes ka dal tokë prej Meqes. I mori fort me të mirë, ju fliste me ëmbëlsirë. Populli se priti mirë, nga zemra ishin të ngrirë. Turpi madh kur e përzun, bubu sa e keqe punë. Radhitur si hunjë gardhi, pra kur shkon të faqe bardhi. Gurët si breshër ja hidhnin, nga këmbët gjakrat i rithnin. Kur unje një frym të merte, dhe gjakrat pakës t'i terte, e ngrinin me zorë se linin shpirtin Muhammed Eminin. Shkoj, thoshin, në çdo zonë, largoju nga vëndit tonë, nuk duam të na japë që dritë, të na ftoq nga perëndit. Kështu e ndoqën një orë, veç me gurë, jo me dorë. Zejdi, biri Harithes, nga këllyshët e pabes për të mprojtur Mustafan, priste gurët nga çdo anë. U mbyt në gjak fund e krye, thua se me ngjyrë u ngjyë. Vinin gurët si shigjet, duke rjedhur nga hobet. Me gjithë këto, Muhamedi, që pësoj nga ky remeti, as pak nuk i ka mallkuar, por nga qielli ka shikuar. Ka ngritur duart për pjet, duke thënë, o i vërtet, tërhiqi ndë udhë të mirë, mos i lerë ndër erësi. Qelu sy të zotë se zdinë, të kenë mëndë të marin dinë. S'më vjen keqë se më munduan, më katosën, më lënduan, më vjen keqë se nuk mentohen, pas puteve coptohen. S'të qahem për që më punuan, qahem vetëm pse vonuan. Pse vonuan skapën fen, por ndë ersirë mben. Kam frikë se mos gabova, ata në fetë kur iftova. Nuk të mbarohet mëshira, shpëtoj nga ersirë. Sa shpirtë math, sa gjuhë mjaltë, zemër qëruar mentim nalt, sa i urt, sa i but, sa i durush, i qut. Me gjithë atë që e ndiqnin, e mundonin, e përpiqnin, a i fare re si vinte, po mundohi që ti pinte. Donte nga zgjedha ti mpronte, ti ngjallte, ti lumturonte, ti bashkonte ndë një pikë, veç Zotin të kenë frikë. Gjë e mall nuk ju kërkonte, vetëm donte ti bashkonte. Shkulte aristokratin, vendoste demokratin. Shikte komba as gjuhë, as njyrë, nderonte një që s'kish zgjyrë. U lodhen, u mallëngjyen, pas 10 ditë u këthyen. Në të hymen të Meqes, atje ishë vreshti u të pes. Muhamedin me të par, ju dhimbë dhe carush ka marë. Robin Adas shpejt e thiri, shpejt ja shpjert im kushëriri. Adasi, kur e ka parë, me bismila që i ka marë, nuk kam dëgjuar për zonë gjerë mësot kështu të thonë. E pyeti pak për fen, edhe ku e ke atë dhen. Më më dhe kam nin e van, për pejgamber njohi san. Qën ke fshatar me jonust, ki nëzin kombi u kërusn. Ishte pejgamber si mua, kështu si unë mundua. Adasi që fort i zgjuar, këtë gjëme të dëgjuar, ndëj në gjile kam kënduar, ty i saj të ka lëvduar. Do të heq, do të mërzitesh, dhe prej Mekës do shqitesh. Të ndih
Zoti zgjeron fen, e shkel prap më mëdhen. Kam me vjetë po të prisnja, për ty o shpirë të mend zalisnja, zemra më është përvëluar, edhe mëndja turbuluar, Muhammed, për ty u dogja, jam i lumë të rësot që u poqa. Unë i mori piqinë, tha, besova perëndin. Luma y shpirtin e ndriti, dhe vehten fort nalt e ngriti. Kër u këthyë në vresht, u talën burat e lesht. Sa fort ja puthe piqinë, në këmbë i fshive turin. Si, përse ka qenderove, e për çka këna turpërove? Kini të drejt, gjës dini, që është Muhammed e mini. Atë pe ju shku shta dinte, shkonte vrikë ndërkambi bindë. U të beja tokë me shejben, prapë që sëndit një zenë. Sa shpetë zënka magjia, paske marë mënd e tia. Mandjen e kam fortë mirë, por ju jeni në ndërësirë. Kishtë drejtë fortë adasi, se nga libri e pikasi. Qa e vetë ishte profeti, që po e priste mileti. Fjallet i poshtë nuk hidhet, por vetëm lumë kujt i zgjidhet. Atë mot prapu martua, zonjën sude mori grua. Dhe a ishen e patë zënë, ishte vogël e kalën.